Ndërpritet Big Brother VIP Albania, Arbana Osmani ti ndodhe papritura në studio. Arbana Osmani feston sot ditëlindje, në mes të finales produksioni kishë rezervuar një klip. Emocione përjetoi dhe moderatori e cila i uroi dhe partnerit të saj ditëlindjen pasi festojnë të dy ditëlindjen në të njëjtën datë. Pa diskutim që moderatori Arbana Osmani është një ndër moderatoret më të dashura për publikun shqiptar. E arrir në profesion dhe një nënë përkushtuar, një grua karieriste e cila pa diskutim që di të bëj shumë gjëra në të njëjtën kohë. Ky ka qenë edhe Big Brother i saj më i bukur.